Sorra eshtrat atje i qoftë, kujtoj se një ditë mund të çmendem nga zjarri në brendi. Nuk di ç'kërkoj në skutat e botës, kur asnjë nuk kanë shpirtin tënd. Tokë e mendjes sime sa më ndjell mall. Prej këtu askush s'më shuan etjen, as yjet që bien, as trumcakët që më hanë bukën, as dashuria. Tokë, djerrinë eshtrash e të parëve të mi. Thonë se jam mbesë e Sahit Pashës, por kam një kryq në oborr e një kishë në mes të pyllit. Nuk është e tyre, është qëmoti, është në kohën e Jarinës. Ah, toka ime sa mall kam, sorra eshtrat atje i qoftë. Doktoresha Luli, dedikim i? Është dedikim për Kosovën Lindore, gjithsesi është për Banjën e Sjarinës, është një vend, një qytezë e vogël, afër Medvegjës. Po. Meqenëse ajo pjesë është harruar nga të gjithë politikanët, unë gjithmonë gjej hapësirë për ta përkujtuar dhe për ta sensibilizuar si çështje. Ngaqë mamën e kam nga andej. Keni nanën prej andej. Po. Bravo, doktoreshë Luli. Vargje shumë prekëse, po këto janë emocionet. Besari ma shumë ti njeh këto. Ulje, ngritje. Prekemi më tepër, prandaj. Prekemi, jemi më shumë empatik. Ishte shumë domethënë se po shkurtër se në fund fundit shpirtin tonë se prej neve ka një patriot e ka. Po. Të kur ato po nxitë më shumë tani po na ndryshojnë ndjenja, kështu që doktoreshë të lumtë. Bravo, për me vargje për duartrokitje.